Hallo Leute, ich mache neue Videos und zwar von Liedern. Istanbul. Njësh pa karjet, këshyre na i vegz me manzjer, tani ndo mu vjer, i munojnë hapat e mis, kanë qare pa vjel, kanë thonë, pa shiu dhe ljel. On my back pocket, joint calls like rockets, që më shkollë night club, i dhibe shek si hydraulics, babës, kukla, kukra si muppets, you any fast food për mu, chicken nuggets, fuck how you look, kur je sok si pa muk, we break moving crooks, we deep, hansu qup, spot the sun, take it to the street, man, look, shit is so deep, even up deep, get shook. Gangsta, more boss, mommin. Sit the thumb, fjall, and you a dead man running. Hit chick top, beach up, be a crony, so reclamin. Since you jack in a nice, now some spade, gain tsunami. Shit, fresh peppermint, marques, dit per te. Let eight year old in the head, God bless this spirit. Choose rap, juice, near him, get beat and sit training. Njesht t'u zhidin kur om shojnë thikën që shem rejt. Kjo së tërk ish fanë po nivel manan. Po t'u shën, peti Amerikan. Qa po thëm, është kejt original. Ja unë reqi pa tribi me një oriental. Së po du me nejnë tak se mos po ndoget normal. Nejse jam të rajt, paga mo pi temës po dal. Tema on fark që unë jëm fenomenal. Edhe kom fajt qëti me ngu rep në funeral. Reperat e dëp në shojnë, ju të fejet bo merang. Ata jonë mitë për masi me rnu në Pyongyang. Fuck Louis Begun, qes lak Louis Kang. Smoke good shit, Ray Church, King Kong. Chuk, chuk, mësën. Rajogen dhe shakiken. Me ty del në shakiken. Nyshe. Pojnë po fletë shumë, po s'ki me kam fletë. Nëse folin nek, po ka puna perfekt. Je korekt, atër e ki konekt. Me respekt, ata që s'di me jep, tu është me jau kop fet. Yes, yes, motherfucker, work to the mother. Isha po serial killer, isha kon big brother. Jom qaj ftofti, I steam colors. Respekt për old school MCs like colors. Back to the dollar bill, till I get million dollar deals. On drum field, bash me Beverly Hills. Ladies, I don't play these. Fuck you, no babies. 13 on 35, Tracy McGrady's. Bentley, as BMW, as Porsche, as një beat back, hit so and torch, ish t'i dhipat në bounce sheet me pick up në course. Yeah, the world is yours, pick up to top boys. Shok, shok, gynëzën, ajo vjen vesha kiken, me ty del në shekiken, nyshën. Shakin kem, me ty del në shakin kem, mëshën.